Bashkia e Tiranës nëpërmjet një deklarate për mediat ka denoncuar veprimin e kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha, që sipas bashkisë ka hyrë me dhunë në mjediset e brendshme të Togodinës numër 4 në qytetin e Studentit. Në deklaratë thuhet se pasdites së sotme kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha së bashku me katër shoqërues të tij jo student të pajisur me kamera për show ka hyrë me dhunë në mjediset e brendshme të Togodinës numër 4 në qytetin e Studentit. Bashkia e Tiranës denoncon se kryedemokrati Basha së bashku me shoqëruesit e tij kanë dhunuar recepcioniste në Togodinës numër 4, teksa ka njoftuar se ka nisur me njëherë procedurat për denoncimin e tij para organeve lizbatuese si dhunues. Bashkia e Tiranës sqaron se në mjediset e godinave të qytetit Studenti mund të hyet vetëm duke marrë një leje paraprake pranë drejtorisë së konvikteve. Procedurë e cila ndiqet rigorozisht edhe nga familjarët e studentëve që banojnë në ato godina. Lulzim Basha nuk ka kërkuar dhe nuk ka marrë leje për të hyrë në godinën numër 4. Menjëherë pas këtij denoncimi ka reaguar Partia Demokratike, duke publikuar një video ku Basha ishte në qytetin Studenti. Video e publikuar është e shoqëruar dhe me një deklaratë nga zëdhënësja e Selis Bluina Zhupa, ku thuhet se në asnjë vend të botës kryetari opozitës nuk pengohet të vizitojë një ambient publik apo të takoj student.